A është kusht për të hyrë në xhenet që të duam më tepër Allahun se prindërit? Kjo quhet pyetje pa kuptim. Pse quhet pyetje pa kuptim? Allahu ka vendin e vet në zemrën e besimtarit. Prindi ka vendin e vet. Dashuria për Allahun është dashuri shumë e madhe dhe shumë kuptim plot. Dashuria për prindin është dashuri e natyrshme. Pa Zoti i Madh e ka krijuar njeriu të atill që ta dojë prindin e tij. Dhe nëse njeriu ka një zhvillim normal, dashuria për prindin e tij nuk i shuhet kurrë. A nuk ishte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që nëna e tij kishte vdekur jo në Islam dhe qante për të? Është hadithi saktë apo jo? Që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kaloi tek varri i nënës së tij dhe qau. Çfarë është kjo që e bëri pejgamberi sallallahu alajhi wasallam të qante? Dashuria. Pra është normale që njeriu të ketë dashuri, është normale që njeriu të ketë dhimbshuri për prindin e tij, pavarësisht besimit. Është gjë e natyrshme. Kur vdes prindi njeriu qan. S'ka lidhje me besimin e tij, është diçka që ka të bëjë me Zoti e ka krijuar njeriu të atill. Pavarësisht se mund të jenë të ndryshëm apo të kundërt në besim, kjo është çështje tjetër. Zoti qëndron mbi gjithçka sepse Zoti është krijuesi, furnizuesi dhe dorën e tij është gjithçka. Jeta ime dhe jeta e prindit tim dhe gjithë botës mbar është në dorë të Zotit dhe çdo mirësi e kemi prej Zotit. Dhe këta prindër që janë dhuratë prej Zotit. E ky Zot më ka urdhëruar që prindrit i duam. Ky Zot më ka urdhëruar që numri 1 mbas Zotit të jetë kush? Prindi. Duke mos bërë dallim mes rastit kur prindi është besimtar si ne apo nuk praktikon fen apo është një besimi tjetër. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. Nëse prindit mundohen me ty dhe përpiqen vazhdimisht që ti të lësh fen tënd dhe besimin tënd apo të bësh idhujtari Zotit, mos ju bind prindërve të tu. Megjithatë, shoqëroj në këtë botë me të mirë, respektoj. Ji krah i tyre o sahibhuma fi dunya ma'rufa. Bëhu krah i tyre në këtë botë, respektoj ata në këtë botë. Ky është Zoti i Madh. A nuk ishte baba i Ibrahimit alayhis salam idhujtar? Baba i Ibrahimit ka qenë më keq se sa idhujtari. Ju e dini shumë mirë çfarë bonte baba i Ibrahimit alayhis salam. Baba i Ibrahimit prodhonte çfarë? Idhuj, zota. Edhe i shiste në treg. Ibrahimi thotë s'ka zot tjetër përveç Allahut, ndërsa baba i Ibrahimit thotë kush do zota me shumicë ose me pakicë. E kjo nuk e ndaloi Ibrahimin që të kishte mirësjellje ndaj babait të tij. Kjo nuk e ndaloi Ibrahimin alayhis salam që të kishte dhimbshuri për babain e tij. Derisa në një moment tha Rabbi ghfirli, wa li abi, o Zot më fal mua dhe babën tim. Ai lejohet një pejgamberi, profeti i Zotit, të lutet për një idhujtar fale, idhujtarin? Çfarë ndodhi faktikisht? E mundi dashuria, e mundi dhimbshuria. Për këtë arsye Zoti i Madh arsyetoi Ibrahimin më mbrapa kur tha: "Wa ma kana istighfaru Ibrahima li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah." Me të vërtetë Ibrahimi kërkoi falje Zotit për t'jatin, sepse ja kishte premtuar këtë gjë. Tani ti premton dikujt diçka që është ndaluar, lejohet që ta çosh premtimin në vend? Pyetje. Nëse i ke premtuar diçka që është ndaluar dikujt, lejohet që ta çosh premtimin në vend? Jo. Ibrahimi, a ishte alayhi salatu wasalam, a ishte i arsyetuar që premtimin që i tha babës do t'i kërkoj falje Allahut për ty, mos ta çonte në vend? Ishte i arsyetuar apo jo? Ishte i arsyetuar apo jo? Pse e çoi Ibrahimi premtimin në vend megjithëse binte ndesh? E mundi dhimbshuria dhe dashuria. A kupton ti çfarë dashuria ka pas Ibrahimi për babën e vet apo jo? Pavarësisht se baba i thoshte nga momenti në moment do të gjuaj me gur etj etj. Por kjo nuk e shujti dashurinë e natyrshme që Zoti kishte vendosur mes kujt? Mes Ibrahimit dhe djatit të tij. Kështu që këto pyetje janë pyetje të sikletshme, pyetje që s'kan kuptim nganjëherë.
do të më fort. Allahu na ç'është kjo pyetje me fjalë. Pse duhet bërë lidhja kështu me fjalë? Është sigur me thon, ç'ka duhet më fort, Allahun apo fëmijët? Ç'lidhje ka me fjalë kjo me këtë? Kë duhet më fort, Allahun apo gruan e kalamajt? Kush është lidhja? Allahu ka vendin e vet, gruaja ka vendin e vet, nona ka vendin e vet, baba ka vendin e vet, shoqënia ka vendin e vet, ka lidhje mes këtyre gjonave. A nëse ti ke për qëllim, nëse fjala urdhri i Zotit është diçka dhe urdhri i prindërve është diçka tjetër, çfarë duhet bëj? Atëherë duhet riformulu pyetja. Ne nuk mund ta kundërshtojmë Allahun për hatër të askujt. Nëse e bëjmë këtë, kemi bërë gabim. Nëse e bëjmë këtë, kemi bërë gabim, sepse profeti sallallahu alajhi wasallam thotë la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Nuk lejohet të kundërshtosh krijuesin për t'u bindur, ose nuk lejohet të bindesh krijesës atëherë kur kundërshton krijuesin. Ky është si parim bazë, pastaj rastet specifikat, çdo rast ka nevojë për trajtim të veçantë.